Teuta Krasniqi zgjodhi fjalët më të mira për vajzën e saj, Tarën, fjalë që kanë prekur zemrat e ndjekësve. Në urimin e saj, ajo jep këshilla të vlefshme për jetën. Kur gabon diçka kërko falje, por më e rëndësishme falja vetes. Mos paragjyko. Të gjithë njerëzit e kanë rrugëtimin e tyre. Trendet shkojnë e vijnë. Mos bëj diçka që nuk të pëlqen vetëm pse po e bëjnë të gjithë. Dëgjoje zemrën tënde. Zemra është udhëzuesi më i mirë. Thuaj jo kur duhet dhe mos harro që jo është përgjigje e plotë dhe nuk ke nevojë të arsyetosh veten. Mos harro që bukuria e jashtme vjen nga brenda. Po ashtu nuk ka rëndësi a je 16 apo 36 apo 66, mamin gjithmonë e ke këtu. Familjen që të do më së shumti në botë gjithmonë e ke këtu. Urime ditëlindjen shpirti i shpirtit tim. Tara jem, jeta jem. Vazhdo të shkëlqe dhe lejoje dritën tënde të shkëlqejë dhe atë shkëlqim ndaje me botën, me këtë botë që ti e bëre më të bukur. Uroj nga zemra që Zoti të bekojë me shëndet të plotë, gëzim dhe mbarësi, dashuri të pakusht pranë familjes dhe njerëzve të tu të dashur. Të don mami pa kufi. Çika jem, të uroj, të guxosh të jesh vetja pa pasur nevojë të kërkosh falje, të thuash të vërtetën tënde gjithmonë madje edhe kur ke frikë. Gjithmonë t'i besosh intuitës tënde, ajo nuk të gënjen kurrë. Ta dish që fjalët janë të fuqishme, prandaj zgjidhi me kujdes. Të ndihmosh të tjerët në çdo rast që të ofrohet, por mos hezito të kërkosh ndihmë kur të duhet. Të jesh e dashur dhe e këndshme, por asnjëherë mos lejo askënd të t'i shkelë kufijtë. Respektoi kufijtë e tu gjithmonë dhe nëse dikush nuk t'i respekton, thjesht ata njerëz largoji nga jeta. Duaje veten gjithmonë më së shumti, respektoje veten gjithmonë, dije vlerën tënde dhe çmoje veten tënde, duaje me zemër dhe shprehe dashurinë, vallëzo, këndo, lutu, manifesto, mëso, inspiro dhe bëje zërin tënd të dëgjohet. Ishte ky shkrimi që Teuta Krasniqi publikoi në profilin e saj, shoqëruar me foton e vajzës, e cila mbushi plot 16 vite jetë. Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit!